Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Për shëndetit të dashur dëgjues muzik dashës të radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam vargëzimin e katërt mbrëmësort të thirtoreve ngjallësore të tingullit të Pareso, dhe freni o qiej. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Dhe freni o qiej, buqisni o themelet e dhe Në emisionin e sotëm, do të mësojmë vargëzimin e 5 mbrëmësor të thirtoreve ngjallësore të tingullit të parë, atë që u kryqësua për ne. Tematika e këtij vargëzimi është ngjallësore, domethënë paskale, dhe për rëndësinë e ngjalljes na e thekson vetë kryebishkopi ynë Anastas, i cili thotë: "Jeta adhuruese e ortodoksëve kulmon në të kremten e të rëndritshme të ngjalljes së Krishtit, me të cilën përmbushet vepra shpëtimtare e Zotit ton Isu Krisht në botë. Pa ngjalljen, predikimi i Ungjillit përfundon në një kohë të dobësh rregullash morale. Apostulli Pavli e thekson në mënyrë të guximshme këtë të vërtetë: edhe nëse nuk u ngjall Krishti, predikimi ynë është i kotë, edhe besimi juaj i kotë. Dinamika e mesazhit të krishterë përqendrohet në Krishti ungjall. Ngjallja e Krishtit shpall me fuqi te kalimin e vdekjes, sa pagëzohen me besim në vdekjen dhe në ngjalljen e Krishtit ecin bashkë me të në përjetësi. Kryqi dhe ngjallja përbëjnë dy boshtet e ciklit himnologjik i shtar. Kisha ortodokse nuk synon ta imponoj këtë të vërtet me argumentim shterp, por e bën të kremte, e gëzon e jeton. Ajo i fton shpirtrat e besimtarve brenda valëve të lavdërimit që të ripërtërihen, të çelen, të rrisin fuqitë e tyre të brendshme, të intensifikojmë në mëtej përpjekjen shpirtërore. Kisha ortodokse nuk e himnizon ngjalljen e Krishtit vetëm gjatë periudës së Pashkës, por çdo të diel e risjell me ngazëllim në mendimin dhe në ndërgjegjen e besimtarve. Rrezatimi i saj përshkon të rrethosin ortodoks. Për këtë qëllim përdoren 8 tingujt e njohur në traditën e kishës. Kori i psaltëve herë në mënyrë pendim dërmuese dhe herë triumfalisht lartëson krahët e shpirtit ton për t'ju afruar paksa madhështisë së dashurisë hyjnore që kulmoi me ngjalljen e Krishtit. Përsa i përket aspektit kompozicional, ky tropar i përket gjinisë kompozicionale stihirarike. Në traditën dorëshkrimore psaltike, u krijuan 3 tipe kryesor kodikësh që dalloheshin nga përmbajtja specifike e tyre: irmologjoni, stihirari dhe papadhika. Pikërisht, nga këta 3 kodik, u përcaktuan pjesët muzikore në 3 gjini kompozicionale, duke u quajtur si irmologjike, stihirarike dhe papadhike. Çdo gjini kompozicionale
ka kanonet dhe materialin e saj kompozicional, do me thënë frazat muzikore specifike dhe stereotipike. Ky material kompozicional, me fraza muzikore, është njësoj si fjalët që përdor njeriu për të folur. Këto gjini dallohen nga tekstura e tyre muzikore, të cilat mund të jenë silabike ose melizmatike. Të karakteristikave të veçanta të tingullit, të frazave muzikore specifike, të shtrirjes të tempit e të tjera. Përsa i përket gjinisë stihirarike, në këtë gjini bëjnë pjesë vargëzimet e vetë melodishme dhe lavdit e mbrëmësoreve dhe mëgjezores. Pjesët stihirarike dallohen në vargëzime që paraprien nga një varg psalmik dhe në vargëzime që paraprien nga vargu doksologjik, lavdiatit, e birit dhe shpirtit të shenjtë që njihen si lavdi. Meloditë stihirarike i ndajmë në të shpejta, mesatare, të ngadalta dhe kalofonike. Fillimisht, në periudhën bizantine, shfaqen stihirarët e lashtë anonim dhe shumë të ngadalt, të cilët i njohim si stihirarët bizantin. Stihirarët e shekullit të 15 vazhdojnë në të njëjtën frym me të shekujve të mëparshëm me përfaqësues stihirarin Emanuel Hrisafit. Gjatë shekullit të 17 kemi stihirarët përpunuar drejt një fryme të re kompozicionale që përfaqësohen me stihirarin e Gjergjit nga Athina, nga stihirari Panajot Hrisafit i vitit 1655, i Gjermanoit të Neopatron i vitit 1666, i Kosma i Viritit Macedonasit dhe disa vargëzime nga Petro Peloponezi i vitit 1778, si dhe doksastari i Jakov Protepsaltit dhe Hurmus Kartufilaksit dhe disa prej melurgve nga Kreta. Në shekullin e 18, gjinia stihirarike tjetërsoi të rënjësisht, duke kompozuar melodi të rësisht të reja dhe shumë të shkurtra. Në këtë fazë shfaqen stihirarët me melodi të re të ngadalt, me përfaqësues Anastasimatarin e Kiriako Kulidhas nga Nafplio dhe Anastasimatarin e Daniel Protopsaltit, Anastasimatarin dhe doksastarin e Petro Peloponezit dhe doksastarin e Konstantin Protopsaltit. Më pas shfaqet stihirari me melodi të re të shpejt i Petro Peloponezit dhe përpunimi i më vonshëm i Joan Protopsaltit. Përpara se të psalim himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të lexojmë fillimisht tekstin e tij. Atë që u kryqëzua për ne turpërisht duke dashur, që pësoj dhe u varos, dhe u ngjall së vdekurësh, le ta himnojmë duke thënë. Bështete në ortodoksi, kishën tënde o Krisht, paqësona je jetën si i mirë dhe njëri dashës. Le ta dëgjojmë edhe një herë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot, nga fillimi deri në fund. Atë që u kryqëzua për ne turpërisht duke dashur, që pësoj dhe u varos, dhe u ngjall së vdekurësh, le ta himnojmë duke thënë. Bështete në ortodoksi, kishën tënde o Krisht, paqësona je jetën si i mirë dhe njëri dashës. Për ata të cilët do të dëshironin që të kishin përpara një tekst poetik, pra tekstet që përzgjedhim për himnet tona, do të i referohemi disa prej librave që kemi përzgjedhur nga libraria e kishës tonë ortodokse. Për himnin që kemi përzgjedhur për sot, mund t'i referoheni librit liturgjik të tingullshin gjallësor, botimi kishës ortodokse autoqefalit të Shqipërisë i botuar në Tiranë në vitin 2018. Pikërisht himnin e sotëm mund t'a gjeni tek tingulli i parë dhe konkretisht në faqen 13. Njëkohësisht për ata të cilët duan ta djekin himnin me nota muzikore bizantine, mund t'i referohen Anastasimatarit pra botimit muzikor i cili njihet me emrin Anastasimatari, një botim i kishës ortodokse autoqefalit të Shqipërisë i vitit 2015 dhe konkretisht aty ku fillojnë vargësimet e thirtoreve të tingullit të parë. Të dy librat janë të disponueshëm në librarinë e Katedrales Ortodokse Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë. Përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore,
do të duhet të kemi parasysh faktin, se të këndosh nuk do të thot thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike, dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë më saktë dhe pastër tekstin poetik, pra njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë saktë vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit pra e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha, teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Himni që kemi përzjedur për sot është i kompozuar në tingull të parë Eso dhe njëkohësisht i përket gjinisë stihirarike në variantin e shpejtët të tij. Ata që u kryqësua për ne trupën ish duke dashur që pësoj dhe u baros dhe leta himnoj më duke thënë, mbështete në orthodoksi, kishën të ndë o krisht, pa që sona je jetën, si mirë dhe njeri dashës. Leta dëgjojmë edhe njerë me vëmëndje himnin që sapo psalëm. Ata që u kryqësua për ne trupën ish duke dashur që pësoj dhe u baros dhe u njallëse dhe kuresh leta himnoj më duke thënë mbështete në orthodoksi, kishën të ndë o krisht, pa që sona je jetën, si mirë dhe njeri dashës. Për ta mësuar më mirë himnin që kemi përzjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë atë frazë pas fraze, prandaj le të nisim me frazën e parë. Ato që u kryqëzua. Ato që u kryqëzua. Leta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Ato që u kryqëzua. Më pas kemi frazën për ne trupërisht duke dashur. Për ne trupërisht duke dashur. Leta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Për ne trupërisht duke dashur. Fraza që do të pasoj është që pësoj dhe u varos. Që pësoj dhe u varos. Leta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Që pësoj dhe u varos. Fraza në vazhdim dhe u ngjall së vdekurësh. Dhe u ngjall së vdekurësh. Leta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Dhe u ngjall së vdekurësh. Më pas kemi frazën, leta himnojmë duke thënë. Leta himnojmë duke thënë. Leta dëgjojmë përsëri
Këtë frazë melodike. Le ta himnoj më duke thënë. Fraza që do të pasoj, që arrin dhe kulmin pjesa muzikore, mbështete në ortodoksi. Mbështete në ortodoksi. Le ta dëgjojmë përsëri me vëmendje këtë frazë. Mbështete në ortodoksi. Fraza pasuese, kishën tënde o Krisht. Kishën tënde o Krisht. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Kishën tënde o Krisht. Dhe fraza e parafundit e himnit, paqësona je jetën. Paqësona je jetën. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Paqësona je jetën. Dhe më pas kemi frazën me cilën mbyllet himni ynë, si i mirë dhe njëri dashës. Si i mirë dhe njëri dashës. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë përmbyllëse. Si i mirë dhe njëri dashës. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe njëherë të plotë. Atë që u kryqësua për ne trupër ishtë duke dashur, që pësoj dhe u baros dhe unë gjatëse dhe kuresh, le ta himnoj më duke thënë. Mbështete në ortodoksi, kishën tënde o Krisht, paqësona je jetën, si mirë dhe njeri dashës. Ky pra të dashur dëgjues Radios Ngjallja, ishte edhe himni që kishim përgatitur për ju. Shpresoj ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këti intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi, ta përvetësoni edhe më mirë të himn, ose himnet e më parshme, mund të ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të mësojmë të psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.